12 zyrtar të lartë të Ministrisë së Mbrojtjes janë dërguar në prokurori nga Kontrolli i Lartë i Shtetit pasi në përfundim të një auditi të bërë prej këtij institucioni janë gjetur shkelje të rënda në tenderin e blerjes së këtyre makinave ushtarake të blinduara dhe helikopterëve që shihnin në këtë ceremoni të zhvilluar më 31 tetor të këtij viti. Sipas KLSH-s, nga shkeljet e konstatuara llogaritet një dëm i shkaktuar shtetit rreth 942.000 euro. Auditi KLSH-s ka vënë re se blerja e këtyre mjeteve të blinduara për policinë ushtarake ka pësuar një rritje në mënyrë të pajustifikueshme të fondit limit nga 1.2 milion euro të parashikuar në projektin fillestar të propozuar nga komanda e policisë ushtarake në 1.42 milion euro ose 220.000 euro më shumë. Kjo rritje është bërë duke ndryshuar parametrat specifik të makinave, gjë që është miratuar brenda javës. 7 zyrtarë janë përfshirë në këtë procedurë të paligjshme sipas KLSH-s. Një tjetër procedurë me shkelje sipas këtij institucioni është blerja e 5 helikopterëve të mesëm shumrolësh. Vetëm për 4 prej tyre janë paguar 3.4 milion euro, ndërkohë që sipas dokumentacionit të bërë hyrje, vlera e tyre është 639.794 euro më e vogël. Për këtë, 5 zyrtarë të tjerë do të përballen me organin e akuzës. Shkelje janë gjetur edhe në planifikimin e buxhetit të mbrojtjes, tenderin e blerjes, furnizimit, instalimit dhe vënjes në punë të CVHD-s, në inventarizimin e pronës shtetërore në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes apo dhe në tenderin për rikonstruksionin e pjesëshëm të godinës së ministrisë. Sipas KLSH-s, kompania fituese rezulton të jetë regjistruar si shoqëri pastrimi dhe punonjësit e së cilës ishin të gjithë fshesarë.